Nikola Gruevski, ish-krye minister dhe aktualisht deputet në Parlamentin e Macedonisë, do të vazhdoj të ruaj mandatin e deputetit, ndonë se kjo nuk e shpëton atë nga burgu, për çka gjykata penale në Shkupe ka dënuar me 2 vjet heqje lirie. Shumica parlamentare arriti të bëj vetëm 58 vota në seancën e sotme, një numër ky pamjaftueshëm për t'ia hequr mandatin zotit Gruevski. 29 ligjvënës opozitar votuan kundër, 2/3 e votave ose 80 ligjvënës nga 120 sa janë gjithsej duhej të votonin pro në mënyrë që Nikola Gruevski t'i hiqej mandati i deputetit. Seanca plenare u thirr pas vendimit të Komisionit për çështje të mandateve dhe imunitetit, i cili para pak ditësh vendosi t'i rekomandoi parlamentit që t'i hiqej mandati i deputetit zotit Gruevski për shkak se ai tashmë është një i dënuar me burg dhe nuk ka dinjitet të ushtroj funksionin e deputetit republikan sipas Komisionit. Mungesa e 2/3 të votave pritej që prej se 8 ligjvënësit opozitar të përjashtuar nga VMRO dhe PMN-ja lënë të kuptohej se nuk do të votonin për heqjen e mandatit të kolegut të tyre. Nikola Gruevski nuk ishte i pranishëm në seancën e sot me plenare. Një nga deputetët e lidhje socialdemokrate në pushtet është shprehur se Gruevski do të vazhdoj të marrë rrog nga parate popullit edhe duke qenë në burg. Ndërkaq, VMRO DPMN-ja thot se pushteti është lëshuar në prëndjehjen politike të Nikola Gruevskit. Ish kryeministri Macedonas u dënua para 4 muajsh me 2 vjet burg lidhur me një rast të blerjes së një makine Mercedes rreth 600.000 euro me para të buxhetit të Ministrisë së Punëve të Brendshme para ca vjetësh në një tender të manipuluar. Gruevski ngarkohej për veprën pranim të dhuratës në bazë të ndikimit të jashtëligjshëm. Po për këtë vepër u dënua me 6 vjet të gjysmë edhe ish ministrja e rendit Gordana Jankulovska. Zoti Gruevski duhej dje të paraqitej në burgun e Shuto Orizares në Shkup për ta vuajtur dënimin, por për shkak të ankesave që ka bërë dhe Këshilli Penal ende nuk ka vendosur mbi ankesat, aty mund të zgjatet për disa ditë sipas ekspertëve afati i dorëzimit në burg. Ish kryeministri nuk mund të shmanget burgut për shkak të mandatit të deputetit që ka. A i ndërkaq akuzohet nga prokuroria e posaçme dhe për 5 vepra të tjera penale që kanë të bëjnë me korrupsionin dhe me veprime të tjera të paligjshme gjatë kohës sa ishte kryeministri i vendit. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadan.